Kisha Ortodokse, Apostull Pavlit dhe Shën Astit ditën e sotme kishte marrë një atmosferë festive për të kremten e Shën Pavlit dhe Shën Petros. Liturgjia hyjnore është drejtuar nga episkopi i Bylysit, im zot Asti, i cili nëpërmjet Adrianet ka uruar të gjithë besimtarët në këtë ditë rëndësishme të kalendarit liturgjik, që lidhet me emrat e dy apostujve, Pavlit dhe Petros. Gëzuar për shumë vjet të gjithë besimtarëve dhe dursak, që festojmë me të vërtet dy apostujt, apostull Petros dhe Pavlit. Me të vërtet ata janë përhapësit e mëdhenj dhe kolonat e kishës tonë të gjithë krishterimit. Ne si besimtarë kemi rastin dhe mundësin që ti përkujtojmë këta dhe më veçanti apostull Pavlin, i cili mendohet nga tradita që ka kaluar dhe këtu. Dhe ai na kalon edhe këtë krishterim dhe që ne e përcjellim prej 2000 vjetësh. Urime të përzemërta gjithë ata dhe që festojnë Petro dhe Pavli dhe të gjithë dursakëve. Zoti me ne. Numri besimtarëve që janë drejtuar këtë të martë kishës ortodokse të apostull Pavlit dhe Shën Astit ka qenë tepër i lartë. Ata kanë marrë pjesë në ceremoninë kishtare, por edhe kanë ndezur qiri dhe janë lutur për ta dhe të afërmit e tyre. Besohet se apostull Pavli ka kaluar edhe nga Durrësi, ndërsa emrin e tij e mban sot edhe kisha ortodokse së bashku me ato të Shën Astit.